Çështja e tregjeve vijon të jetë një problem shqetësues në bashkinë Shkodër, pavarësisht premtimeve të shumta nga ky institucion për zgjidhjen e këtij problemi. Përsëri tregtarët e frutaperimeve në zonën e Rusit vijojnë të tregtojnë në trotuare. Këtë të fundit i zhvilluan një protest me 24 mars pranë bashkisë Shkodër, ku nënkryetari i këtij institucioni Arben Gjuraj u premtoi për zgjidhjen e situatës brenda 10 ditësh, por afati kohor ka kaluar dhe situata vijon të mbetet e njëjtë. Kanë kaluar 12 ditë nga fati që Bashkia Shkodër i dha tregtarëve të frutaperimeve në zonën e Rusit për zgjidhjen e problemit të tregut, por siç duket, ky afat kohor i vendosur nga ky institucion është shkelur. Me 24 mars, tregtarët rusi zhvilluan një protest në Bashkinë Shkodër, ndërkohë në kryetari i Bashkisë Shkodër Arben Gjuraj u premtoi zgjidhjen e problemit për 10 ditë. Brenda këtij afati nuk është bërë asgjë dhe tregtarët të frutaperimeve në Rus vijojnë të tregtojnë në trotuare, duke u strukur pranë automjeteve të ndryshme, nga frika se mos policia bashkiake i largon nga trotuaret. Kësisoj problemi i tregjeve vijon të mos marrë një zgjidhje, dhe kur jemi në prag të sinosoverës, përsëri qytetarët do të detyrohen të blejnë produkte të ndryshme që shiten mes pluhurit dhe diellit, çka kthehet në një rrezik serioz për çdo qytetar që konsumon këto produkte. Por vetë tregtarët nuk janë dakord të shesin produktet e tyre në trotuare, edhe ata janë shprehur se nuk është drejt të shesin në rrugë, por kërkojnë një zgjidhje një herë mirë të këtij problemi, që vazhdon prej kohësh në territorin e Bashkisë Shkodër, një problem i cili nuk është i pranishëm vetëm në zonën e Rusit, por edhe në zonat e tjera të qytetit të Shkodrës, dhe nuk dihet kur do të merren masa për eliminimin e shitjeve të produkteve të ndryshme në rrugë në çdo stin të vitit.